Mirë, do t'i rikthejmë edhe njërë fakt situatës me virusin koronavirusin, më sakt i cili ka prekur jo vetëm Kinën, por është shtrirë edhe në disa vendet e Europës, teksa së fundmi në portin e Durrësit janë ndaluar dy shtetas kinez, kolegu Mark Brunga sjell detajet e holësishme të këtij episodi. Përshëndetje, Mark. Atëherë, ku është bërë ndalimi i shtetasve kinez dhe çfarë është konstatuar nga autoritetet? Autoritetet shqiptare midisore që ndodhen në portin e Durrësit thanë se në bazë të masave paraprake të kujdesit kundër epidemive dhe pandemive, kanë rritur vigjilencën ndaj qytetarëve të huaj që vinë nëpërmjet portit të Durrësit, dhe se ky ka një specifikë më të veçantë për shkak se udhëtarët udhëtojnë rreth 8 orë dhe kanë masa paraprakitore për të informuar mbi nënshtetësinë e tyre nga vinë. Janë të interesuar pak të për 8 deri në 10 portet e fundit që ato kanë kontaktuar. Dhe ditën e shtunë është ndaluar një shift kinez që ka ardhur në portin e Durrësit. Mirë po, pas kontrollit shëndetësor dhe linjeve nga Kishinev, është konstatuar se këta kishin 3 muaj që ishin në Europa, nuk vinin nga Kina, dhe por gjendja e tyre shëndetësore ishte krejtësisht normale. Dhe janë lënë të lirë në kuptimin që të vazhdojnë punën e tyre për cilin kishin ardhur në Shqipëri. Në qartë. Ndërkohë, masa konkrete pas këtij episodi ka në Durrës të shtuara, Mark? Janë marrë të gjitha masat konkrete, raportojnë autoritetet shëndetësore të portit, në përmjet e epidemiologut Indrit Kalaja, që është dhe përgjegjës të këtij sektori në portin e Durrësit. Thuhet që janë në gatishmëri 2 dhoma karantine izolimi nëse do të ketë rast që shfaqet me këtë gripi. Janë mjetet të pajisura me të gjitha teknologjinë për transport dhe për kështu, po ashtu dhe një personel i trajnuar më së miri dhe baza materiale e kurimit të tyre. Qartë. Mirë, Mark, faleminderit për detajet që përcolle. Faleminderit ju.